Çështja e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë duket se nuk po gjen drejtimin e duhur. Me këtë rritet edhe skepticizmi për normalizimin e marrëdhënieve. Palët vazhdojnë të akuzojnë njëra tjetrën, teksa dhe reagimi i faktorit ndërkombëtar është në rritje. Kryetari i Kuvendit të Kosovës, Glauko Njufca, ka fajsuar Serbin për shkeljet e barimeve të marrëveshjes bazë, veprim ky që sipas tij jep të drejtë institucioneve të Kosovës që të mos hedhin haptutje në çështje teknike. Po i shkel gjitha këto parimet që i përmenda, kjo na jep neve të drejtë që të mos mund të hedhim hapin tjetër për gjitha pjesët e kësaj. E ju e keni dëgju asociacionit që pëthonë, asociacionit është pika e shtate kësaj. Asociacionit mund të ketë afat, po asociacionit nuk është parim. Tutje, krye parlamentari Konjufca pas takimit me presidentin e këshillit kombëtar të Zvicrës, Erik Nussbaumer, ka thënë se Serbia e pandërshkuar për sulmin në Banjsk, ka për ta përsëritur skenarin e njëjtë, por këtë radh ai paralajmëron se do ta bëj me përmasa më të mëdha. Ja shpreha shqetësimin tim presidentit Nussbaumer se po që se Serbia lihet e pandërshkuar lidhur me agresionin terrorist në Banjsk, që u krye në shtator të vitit kaluar, Serbia ka për ta përsëritur këtë skenar, por me përmasa shumë të mëdha. Presidenti Këshillit Kombëtar të Zvicrës, Erik Nussbaumer, i ka bërë thirrje Kosovës dhe Serbisë të ndërmarrin hapa që parandalojnë tensionet dhe të kthehen në tavolinën e bisedimeve. Ne kemi pasur një takim të frytshëm me kryetaren e Kuvendit të Kosovës. Diskutimet tona kanë theksuar marrëdhënie dinamike dhe të fuqishme dhe bashkëpunimin ndërmjet Kosovës dhe Zvicrës ndërmjet dy parlamenteve tona. Kosova dhe Zvicra kanë bashkëpunuar edhe në fushën e diplomacisë parlamentare. Bashkëpunimi teknik ndërmjet Kuvendit të Kosovës dhe shërbimeve parlamentare të Zvicrës ka qenë histori suksesi dhe do të zhvillohet tutje në fusha të ndryshme. Unë kam përshëndetur shkëmbimin e ekspertizave ndërmjet dy parlamenteve tona. Presidenti Këshillit Kombëtar të Zvicrës gjatë vizitës në Kosovë ka zhvilluar edhe takime me drejtues tjerë të institucioneve të sigurisë.